Presidenti Serb Aleksandar Vučić vlersoi maksimalisht kinën për pajisjen e Serbisë me 1 milion doza vaksin anti-Covid. Vučić ishte në aeroportin ndërkombëtar të Beogradit për të pritur stokun e parë të vaksinave nga grupi i kinez Sinopharm. Në një intervistë për një televizion kinez, kreu i shtetit serb theksoi se 1 milion doza vaksina mund të shpëtojnë shumë jetë. Spanja filloi të dielën fazën e dytë të vaksinimit me vaksinat Pfizer dhe BioNTech në shtëpitë të moshuarve. Gjithashtu Spanja ka marrë aprovimin edhe për vaksinën Moderna, e cila ka filluar të shpërndahet në qendrat shëndetësore në të gjithë vendin. Synimi i qeverisë spanjolle është që të vaksinojë 70% të popullsisë përpara nisjes së sezonit veror. Të premten, Spanja raportoi 49.000 raste të reja me COVID-19, rekord infektimesh që nga nisja e pandemisë. Jemi shumë të lumtur që kemi arritur në këtë fazë të vaksinimit dhe jemi mirënjohës dhe shpresojmë që të vaksinohet e gjithë popullsia, pasi sigurisht ne duhet të krijojmë imunitet ndaj virusit. Autoritetet po bëjnë një punë të mirë duke vaksinuar të gjithë rezidentët në shtëpitë të moshuarve. Autoritetet italiane deklaruan se Italia ishte vendi i parë në Europë që arrin kuotën e 1 milion personave të vaksinuar, teksa ditën e diel ata nisën administrimin e dozës së dytë të vaksinës Pfizer. Pavarësisht këtij fakti, në të gjithë vendin vazhdojnë të mbeten në fuqi masat kufizuese, teksa 9 rajone do të zgjasin orarin e aktiviteteve të bareve dhe restoranteve. Ndërkohë, Austria ka zgjatur periudhën e izolimit deri më 7 shkurt. Zonja dhe zotrinj, ne jemi të ndërgjeshëm se këto masa do të ndikojnë tek të gjithë ne, student, prindër dhe sipërmarrës. Por nëse lehtësojmë masa tani, nuk do të kemi arritur asgjë nëse detyrohemi të vendosim masa akoma më strikte, pas 10 ditësh kur infektimet të arrijnë shifra dramatike. Ndërsa Zvicra ka vendosur që edhe pjestarët e ushtrisë të punojnë nga shtëpitë e tyre si një mas për të ulur rrezikun e infektimeve, 6.000 rekrutë të rinj do të stërviten nga ambientet e banesave të tyre për 6 orë në ditë.